Qysh u dal pi nonës, qysh më doli edhe mu. Po m'ulet ngat, ku po kërse dera. Ku ku burri, tha na nxoni. Qysh më i thash burri, qysh s'po më kallzon, tha po burri, tha shpejt i tha i n'banjo. Ja nisi tu e rreh grun e vet. Del jashtë, e ko me të vrë, qa s'ko me të boe. Tha hajde se unë e di që kam grun, kam pak të lazdrume, ka bishtin për pjete. A e lodh? A e mirë? A u lodh? Ç'po kalon? S'moj pa përshëndet kanë mua, si që këti kryn krej punë. E vërtet, qashtu është. Qa punë, Allah? Ky lodhet ma shumë të majt kamerën në dorë. O, ko ka ronë beton kjo kamera, o vlla, po mundesh? Mundet, çka ka që s'mundet. Po shka, po shka paguhet. Apo të pagun? Se këta të jemi ka 230 euro. E ja, ja, të na si paga dhe s'ka. Apo më tregon cili është momenti më i vështirë një që i ki pas në herë. Ma, be, e kam një moment shumë të vështirë, o vlla. Ama shumë u konë e vështirë. Me kallzu, për të rëndë është, A mundesh me do me neve që moment të vështirë. Është e rëndë, o vlla. S'o gojë le thuje. Që, vlla, isha në autobus të shku me i vend që ngat. Kisha mu taku me njënën. Edhe, po hypi në autobus, o vlla, full autobusi. Një qikë vet, e kish pas nxonë dy karika. Thash zoja, mundesh më shty pak? Tha po, ajo u sheke vlla, 28 vjet, 30 vjet. Tha po, unë ashtë aty. Pret e pret, po vjen kondukteri. Unë e pe japi paret e mia, 40 cent, vlla, 50 cent i kom i pa ta jap. Me shku deri këtu ngat. Allah, tu lyp në përçante, tu lyp në përçante, tu lyp në përçante. Jo më ka hup kuleta, që ky djali ma vjedh kuletën, më ngjiti mu. Për ty? Mu më ngjiti. Këtë autobusi këshirë mu, e mu kap autobusi, jepja kuletën, jepja kuletën. Po sa kam mërlon kuletën, më voni kondukteri më afru. Bob, tha nëse ki kuletën, tha jepja burru, abden, se të boni orë. Po i thash se kam unë o vlla, nalma ashtu që. Që do nalma, ashtu midis rrugën nalma. Edhe ma nali ai autobusi. Wow. Unë e dola. Ajo shika mas me e dul. Ajo Prit mas një- te e dul. Po, ajo, prit një minutë, prit një minutë, prit një minutë. I thash a ki o vlla, hek mu qafe. Hek mu qafe se më bone orë, hek mu qafe. Tha jo e gjeta kuletën, tha më falë që të bona orë. Tha shani, mirë, faleminderit tëng. Tha jo hajde me pi kafe. Po i Thash thash, për kafe tiri. Po. Tha hajde me pi kafe se të bona orë. Jo i thash s'po du kafe. Tha po, dan hajde, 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 mu tek shkova. Tu dosh mu një kafeq, jo tha hajde në banesë të unë që të që nalt, tha be pim nalt. Jo i thash, jo hajde i kafe, që tha jo hajde nalt, hajde nalt, hajde nalt. Hajde nalt, hajde nalt. Mu tek Shkova vlla, nalt, i. sërish, në shkova nalt. Edhe shkova nalt, po ma qet kafen, tha hajde më hongër buk. Ja i thash faleminderit, s'du më hongër buk, veç qet kafe dhe ti kjone. Hine bani soj, në bani Po, soj. hina, unë më thire, jam kapi dorë për dore, hina nalt. Tha, që gjetë kafe, a do më hongër diçka buk? I thash, ja, faleminderit, s'du më hongër buk. Tha, po, haje do buk, o i thash, jo, valla, thash, veç pe pi qet kafe dhe po qom. Ja, tha, mu qu, ja, tha, kena punë sot. Kena punë sot. Po, i thash, qa po ta shej mallin në punëtora? Jo, i thash, s'kena punë. Tha, po, kena punë, shkoj në dhomë, ku po më del në peshkir? Po del në peshkir. Po, qysh e ka bo nona? Vish në peshkir. Qysh u dal pi nonës, qysh u shem, doli edhe mu. Wow. Ama janë nisi. S'ka ka sendi keq, pas ka ndodhur keq. Jo, keq, ndigo, ka dal. Edhe po mulet ngat, ku po kërse dera, tak, tak, tak. Wow. Tha, ku ku burri, tha na nxonin. Qysh më i thash burri, qysh s'po më kallzon, tha po, burri, tha shpejt, i tha i n'banjo, kur të kërsas unë në nder, ti del, se unë e qaj ato në sallon. Okej, po i unë në banjo, këshyra banjon, pa dritare, pa kurgjo, s'kisha s'ka me ik, o vllaj, katërtin kat, ku me ik, ku me ik, qysh me këcy pi katërtit kat. Pa shak burri vetë dera? Po, hinja i mranda. Hini mranda. Po, tha që e desh kështu. Tha, qështu? Hajde, tha, po du me i në banjo, dashta me boj tush. Tha, një hajde po bojmë tush bashkë. Ja, tha, hajde po hinë deri në sallon, tha, kena i punë, po ja bëna e gruja vet. Tha, ani, po shkojnë në sallon, bisikletet e kisha pas harru telefonin në tavolinë. Jo. Po, tu ik. Ku në ky telefon? Tha, jo, t'ja nisi të e rreh grun e vet. Shit. T'ja nisi të lyp në për dhomaj, tri dhomaj kish. Po vjen të banjon e mshela banjon me qels. Mshela banjon me qels. Del jashtë, e ko me të vrë, qa s'ko me të boe. Po e kuptoj që ti je në banjo? Po, e kuptoj. Wow. Kuptoj se s'kërka dera banjës më shelit, tamam puna, veç më kom budall. E ti a fol që nga i sen? Ja, kush jo s'fol që kush me fol? Po ju shek, a di çfarë zoni o doj? A di çfarë zoni? Me qa shtris? Me të myt. Thësha me bo me më kap ky mu. Blozh më bën, blozh më bën. Mos e çka u bë, çka ndodhi tregon. Mas një 5 minuta u qetësu ngjarja diçka, edhe po vjen te dera, tha hajde se unë e di që kam grun, kam pak të lazdrume, ka bishtin për pjete. Ma mushi mene me çel derën. I tha shëre, unë pe çeli derën, dash rrom, dash mos më rrom, pe çeli derën, o vlla. E çeli derën. Si e kom çel derën, si e kom fut çelësi, tlak, shken dera saj, dank. Ku, ku? T'u rrzova. Kur u çova ethe. Ftoft. Kisha pas harru me mblu me jorgan. Kisha pas flejt ashtu. Gjumë. Gjumë jam kom, e ka janë. Gjumë kështë Allah. Posh Allah, posh, posh zota, po mendoj që ju kisha tu dikujna. Apo mendoj që Shumë. kisha rretën kjo. Po të vështirë në ciklet, o. Shumë bore, bore. Halal të koftë, legjenda. Halal, Ma loj. bën Allah pak se u mora pak kohë, po. Se po demi në djeri? Denis Rabusha. Denis Rabusha, halal i ko parë legenda, daj. Ma bën Allah u mora Ishin pak hap. kohë, po. Shumë. Kam gjare Allah, se unë jam chill. Shumë kjo sa ndi fort, halal i zotit. Ma bën Allah. Respekt. Shije. Kala mirë, ishimi. Unë e mbaj. Respekt, faleminderit shumë.